është momenti i një projekti tjetër shumë interesant, se në fakt e bukur këtu është që fëmijët vinë sjellin projektet e tyre, i argumentojnë dhe për ne të rriturit çelin një temë diskutimi. Kjo është e bukur. Domethënë nuk i propozojmë ne temat e diskutimit në Tangram, po i propozojnë fëmijët. Kështu që është radha e Marinit. Marin, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe në Tangram. Mirë se ju gjeta. Dukesh pak kështu si prerje shkencëtari ti? Them se po. Ose më. Mirë. Emri jot? Nuk e di, mbase Marin do të thot njëri i detit, deti mistik, i vrullshëm, i erët. Për ne, ky Marin që kemi përballë do të thot shkencëtar. Okej? Okay? Je dakord me mua? Po. Po. Kur është Shqipëria më e mirë për ty zemër? Ku të zhvillojmë teknologjinë dhe sidomos atë të robotëve. Ah, po çe mirë. Çe mirë do na vinë nga kjo? Do të thjeshtësojnë shumë veprime, nga më të ndryshmet, që nga ato më të thjeshta deri tek veprimet më të komplikuara, si për shembull transporti, i cili është një problem shumë i madh në ditën e sotme në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë. Në cilat vende, me sa ke ti dieni, teknologjia ka përparuar në mënyrë të tillë për t'u ardhur në ndihmë njerëzve deri në gjëra ndoshta të paimagjinueshme deri dje? Kryesisht në Amerikë, në zonat lindore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ke shohim një boom shumë të madh të teknologjisë dhe të vendosjes në punë për të mirën e qytetarëve të saj. Interesante. Okej. Okay. Mirë, me siguri të gjithë jeni gjithë sy e vesh për të parë projektin shumë të bukur dhe interesant të Marinit, sidomos ju të apasionuarit mbas teknologjisë dhe këtu jam e sigurt që i kemi të shumë të shikuesit. Mirë, ndjekim materialin dhe kthehemi diskutojmë në studio. Marin Shpata, 13 vjeç, shkolla Turgut Ozal, Tiran. Shqipëria me e mirë duke zhvilluar shkencën e robotëve. Jemi në klubin e robotikës e shkollës Turgut Ozal. Na keni gjetur pak rëmuj pas ishim duke punuar me 3 robot paralelisht. Mund të shohim robotin Bioloid Papi, Line Follower, i cili është një model në miniatur i makinës autonome të së ardhmes, dhe gjithashtu roboti humanoid i cili është gati i përfunduar. Këtu mund të shohim disa pjesë të ndryshme nëpërmjet të cilave ne ndërtojmë robotët tanë. Mund të shohim këtë motor, këtë sensor dhe gjithashtu pjesë të ndryshme plastike të cilat përdorim në asemblim. Kjo rrot është një shembull shumë i mirë i pjesëve të përdorura në robotin Line Follower. Pasi ne mbarojmë ndërtimin e robotëve tanë, ne gjithashtu kryejmë dhe programimin e tyre duke përdorur gjuhën C. Le të shohim disa lëvizje. Pjesët e këtij roboti janë prodhuar nga giganti korean i robotikës Robotis. Ne kemi përdorur llojin Bioloid për të ndërtuar këtë robot i cili i përngjason shumë njeriu. Quhet humanoid. Roboti është i aftë të kryejë një sër veprimesh të ndryshme. Roboti është i aftë të kryejë një sër veprimesh të ndryshme gjimnastike. Nëpërmjet sensorit Giro është i aftë të ruaj balancën dhe ekuilibrin e tij. Gjithashtu mund të demonstrojmë një rast në të cilin roboti është i shtrirë. Gjithashtu dhe nga krau tjetër. Ky është roboti jonë. Edhe të apasionuarit pas teknologjisë, tani kemi ulur për ball Ora News duke ndjekur Tangramin. Prej teje, Marin, po që ishte kjo robot që bënde gjitho gjëra?
Fillimisht ishte një ide pasionit mes shokëve, një ide shumë e thjeshtë, mbase do të sillte rezultate të mëdha, por thamë ta provonim. Fillua me porositjen e pjesëve, me montimin e tyre dhe jemi duke punuar me dy robot të tjerë gjatë kësaj kohe, me një robot të njëjtit lloj, i cili ngjason një qeni dhe një robot i cili quhet Line Follower, i cili mund të jetë shumë mirë një shembull i makinës autonome të së ardhmes. Wow. Unë po shoh që e ke me vete? Po. Do bëjmë në një demonstrim edhe këtu në Tangram? Sigurisht. E ja, atëre. Është më mirë ta vëmë këtu në mes? Po. Çfarë do na bëj, do na thotë ç'kemi si je? Jo, për momentin se kemi zhvilluar. Për momentin nuk është aq i edukuar. Ta marrim në qendër. Mhm. Bukur. Ta rrotullojmë dhe nga kamera? Po. Është më mirë kështu? Mos fillon prezanton Tangramin këtu tani ere. Jo, jo. Ha, të lutem, mirë, në rregull. Vendosim star. Wow. Po shkon te zysha. Ka nevojë të edukohet. Po. Wow, çfarë perfeksioni, ha? Po kaq, tre pompa bëri ky, s'bëri më. Po japim për më shumë ne nëse okay. Do. do e provojmë këtë mbas emisionit. Okej, okay, në fillim pas ka marrë këto komandat e mbajtjes së trupit në formë? Po, sigurisht, balanca është shumë e rëndësishme tek roboti, biles po mundohemi që ta bëjmë të vrapoj, por është diçka tepër e vështirë si nga ana e programimit, pasi një moment roboti duhet të jetë krejtësisht në ajër dhe lëvizja kurizi duhet të alternohet me këmbët. Që është një pjesë goxha e vështirë. Po, ndonjë robot që të na bëj punë të shtëpisë? Po, në qoftë e rrisim në përmasa këtë robot, do jetë i aftë njësoj si robot i Asimo i Hondës, të kryej jo vetëm punë të shtëpisë, po dhe detyra të tjera shumë komplekse. Shumë bukur, mirë. E rëndësishme është që këta të jenë deri në atë mas që mos zvëndcojnë rolin e njeriut. Jo, do thua është i njeriu është ai që i kryon edhe këta. Po gjithsesi, ë? Jo, jo, neve nuk na zvëndcojnë dot. Okej, okay, mirë. Faleminderit. Asgjë. Zysha. Shumë interesante, unë pata mundësi që me Marinin të flisnim pak edhe jashtë kamerave, se qëlloj që ishim të dytë aty vetëm. Marini i kam përshtypjen është nga ta nxënë, se gjithë ne Zysha ti duam shumë që ti kemi, jo se po, është ajo pjesa që ne na pëlqen shumë, dhe mua më pëlqen që ka nxënës të tillë, që ka fëmijë të tillë në klasë të 8 edhe të bëjnë gjëra që ne i shohim ndonjëherë nëpër këto emisionet apo të huaja, kur janë ata pjesa e nxënësve shumë mirë tek Explorer, më thonë emisione të tilla. Kështu që më duket shumë interesante, jo deri aty sa robotit na zvendçoi dhe kjo është, por ti jemi ne ata që ti kontrollojmë robotët. Nuk e di si e ke menduar diçka që mund t'i sillte për na e bërë një Shqipëri më të mirë, diçka konkrete. Atëherë fillimisht duke folur për robotin konkret, siç thash duke rritur nëpër masa, mund ta bëjmë që të punojë nëpër qendrat e mirëqenie sociale, duke qenë shumë herë më efektiv se shumica e punonjësve atje pa ofenduar askënd. duke pasur një memorie shumë të madhe fytyrash dhe databazë dhe ruajtje informacioni, pra nuk do ketë më humbje aksidentale të informacionit, por robotët do jenë taft ta ruajnë atë dhe ta gjidhin me çfarë do lloj njeriu. Më pas mund të flasim dhe për projekte të tjera si Line Follower, i cili është një robot krejt autonom. Mund të themi që do jenë taf të zvëndcojnë dhe taksit dhe autobuzët në të ardhmen dhe do jenë shumë herë më eficient, duke ulur kështu numrin e aksidenteve, ermetimet e dioksidit karbonit në ajër dhe gjithashtu duke qenë shumë herë më eficient. Interesante. Normalisht Shqipëria do bëhet më e mirë nëse teknologjinë e përdorim për mirë dhe kur teknologjia dua ta theksoj, do jetë në duar të sigurta, ashtu si të Marinit edhe të shokëve të tij që duhet i falenderojmë sonte patjetër. Po, normalisht, falenderoj Erikun, Klein dhe Henrin që më kanë ndihmuar në çdo pjesë të projektit dhe kanë qenë gjithmonë atje në kohë të vështira të ndërtimit dhe po në ato kohë të cilat kemi bërë shumë qejf. Po sa mirë.
Në fakt, një falënderim shkon edhe për shkollën që ju krijon këto mundësi të jashtëzakonshme fëmijëve që me të vërtetë kanë prirje dhe talent në këtë fushë. Po pa shkollën do të ishte pamundur që ne të arrinim deri këtu. Falenderoj profesorin Dritin, i cili na ka qenë një shtysë e madhe dhe një ndihmë e madhe për ne, si nga pjesa e hardware, gjithashtu dhe nga programimi i softuerit, dhe gjithashtu në drejtorin Hakan Akpënar, i cili na ka ndihmuar me ambientet dhe me porositjen e materialeve, me aplikimet për konkurse të ndryshme e të tjerë. Dhe ajo që unë dua të them në këtë moment është në dorën tënde dhe të shokëve të tu, shumë të mirë që ne i përshëndetëm sonte nga Tangrami, qoftë teknologjia dhe e ardhmja e teknologjisë në Shqipëri, për ta bërë Shqipërinë një vend më të mirë. Lumë zemër, lumë, i shkëlqyer. Në fakt, miqtë, kemi pasur edhe një herë tjetër, është hera e dytë që një projekt i tillë për teknologjinë na vjen në Tangram. E ka sjellë së pari Bojd Nako, një tangramist nga ata të suksesshmit që kanë qenë në sezonin e kaluar, dhe me të vërtet ka pasur një lloj interesimi dhe kurioziteti shumë të madh, ashtu mendoj edhe sot me projektin Solli Marini, do kemi krijuar të njëjtin emocion të bukur këtyre njerëzve që merren me teknologjinë. Në fakt, kur them emocion, ka lidhje emocioni me teknologjinë? Mund të ketë shumë. Sigurisht që ka, okej. Okej. Ina, unë në fakt kam mësuar shumë gjëra sot nga Marini, edhe shera parë që shoh një robot kështu live të ndërtuar nga një person nga Aja dhe Zëja, kështu që komplimente së pari për këtë aftësi dhe këtë njohuri që ti dukesh që ke bashkë me shokët e tu, që është gjëja më e vlefshme dhe shpresoj që ju të vazhdoni, ta lëvroni, ta zhvilloni, si në të mirën tuaj, pra si profesionist e ardhshëm, shkencëtar, inxhinier, ndërtues, po dhe të Shqipërisë, sigurisht që Shqipërisit duhen në fakt profesionist shumë të mirë, të specializuar, që të sjellin teknologji të reja, po jo vetëm të sjellin, po të zhvillojnë, dhe ne ndoshta një ditë bëhemi dhe ne si vendet aziatike që përmendi Marini, që janë sot në kulmin e zhvillimit të këtyre teknologjive. Dhe në fakt unë isha këtë javë në Këshillin e Evropës në një grup ekspertësh, po zhvillojmë një standard, po i themi shteteve se çfarë duhet të bëjnë që t'i ndihmojnë fëmijët kur ata ndeshen me teknologjitë e komunikimit, informacionit, por dhe këto teknologji të tilla janë të rëndësishme, sepse në fakt i ndihmojnë fëmijët që të kenë mundësi të reja për të mësuar. Dhe shumë e rëndësishme që shkolla si kjo e Marinit, Marini është me të vërtetë një djalë me fat. Sepse fatkeqësisht në Shqipëri ende shumë shkolla nuk e japin ose nuk arrin, nuk e kanë ato mundësitë për t'i dhënë fëmijëve oportunitetet që të ndërtojnë, të marrin projekte të tilla, ja të zhvillojnë talentet. Dhe unë shpresoj që kjo të jetë dhe kam besimin që kjo do jetë një nga objektivat në fakt deri në 2020 ne kemi bërë një agjendë kombëtare për fëmijët dhe mësimi interaktiv dhe futja e këtyre teknologjive është një nga objektivat kryesorë që ne kemi dhe për sa i përket arsimit. Brenda mundësive sigurisht që ka dhe shteti shqiptar, duke shpresoj që këto mundësi të vinë duke u rritur, po është shumë e rëndësishme që fëmijët të kenë mundësi të mësuari praktike. Se Marini për shumë mund të na e thotë vetë sa do kështë kuptuar ai nga robotika, në qoftë se nuk do kishte mundësi ta aplikonte konkretisht këtë konkret duart e tij. Ose çfarë ndryshimi bën kjo gjë? Do të ishte shumë abstrakte faktikisht, pasi deri vjet mësoja shumë për këto gjëra, po nuk isha ku ti bëja duart pis, le të themi. Edhe me këto mundësi të reja dhe me këto ide të reja mundëm që të vendosnim në punë ato çka ne dinim dhe çka kishim qejf të bënim. Dhe unë shpresoj në fakt që jo vetëm shkolla, po edhe vetë të rinjt, për shembull Marini mund të mësoj edhe të rinjve të tjerë që mund të ketë rreth e përqark, që kanë dëshirë, po s'kanë mundësi, dhe të krijojmë kështu edhe hapësira, si thua, mes fëmijëve vetë që ata të kenë mundësi të ndajnë një urit. Dhe unë jam dakord, dua të bëj çik polemik me Marinin, jam dakord që teknologjia na e bën jetën më të lehtë, dhe shumë nga punët e rënda të njerëzve tashmë i ka marrë përsipër teknologjia dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Nga ana tjetër, jo të gjitha punët janë të zëvendësueshme, dhe sidomos ajo që përmendet ti, pra punët sociale, ku punonjësit social janë ata që në fakt gjithçka që ofrojnë, e ofrojnë nga humanizmi, nga ndërveprimi me njeriu, dhe shpesh ne kemi nevojë të kemi përballë dikë tjetër, kështu që
Unë vetëm te kjo pikë nuk do isha pak fare, nuk do isha dakord me ty, në sensin që ka shumë punë që robotët mund të na zëvendësojnë, të na bëjnë jetën me të vërtetë shumë më të mirë, ashtu siç the, transporti, ndërtimi, mbajtja e të dhënave, jam shumë dakord. Ama kur vjen puna tek asistenca sociale dhe tek punonjësit social, ata duhet jenë njerëz, është. Kam përshtypjen se e pati për pjesën e database-it shumë më shumë në atë aspekt, jo dikush që do ketë kontakt të drejtë për drejtë me njerëzit, por në qoftë se mund ta bëjmë një robot të jetë aq i aftë sa fizikisht të ndjej, e cila është tani më e arritur nga japonezët e Asimos, do të kemi shumë thjeshtësisht një zvendësim të personelit njerëzor. Me gjithë atë, më vjen keq Marin. Jo, unë nuk po them që duhet të zvendësohet. Përflasim teorikisht tani. Gjithmonë teorikisht. Neve në Shqipëri mbase nuk do jemi të aftë ta shikojmë këtë ndryshim ndonjëherë. Por duke folur në termash të të ardhmes shumë të largët, mund të themi që do kemi pjesërisht një zvendësim. Zonja Vera, kishe parë një robot kështu nga afër, vërtet? Po. Unë jam adhuruese e teknologjisë për kundër faktet që e di që shumë njerëz kanë probleme në akceptimin e teknologjisë, se ndryshime cilat nuk i njofim, është një ardhme që është para neve. Natyrisht që ka aspektin pozitiv dhe negativ, po kjo shkon për çdo çështje. Nuk ka... Dhe gjë ka dy anë të medaljes. E kjo ardhme, na dëshirojmë marrë vetëm të mirat, pa e marrë parasysh pjesën, dhe është ajo atë që të kandshme. Zhvillimi teknologjik ishtë i pandalëm, nuk do të ndalët edhe mendoj që për shtetet e varfora është një prej industrive në cilën duhet me investu. Shtetet e varfora, sidoma shtetet e varfora, duhet me investu në teknologji, së është një primtaria më fitimpruse, cila më shpejt zhvillohet. Gjdo shkëmbim të ashtë i dijes është online, Marini mundet s'ka nevoj, nuk është në rëndësia e në Shqipëri, a e në New York, se gjitha informatat i ka, ka qasje në gjitha databazet. Pambarësish kushteve, përdu me cekë që gjdo i ri mund nuk ka nevoj në arsyes, se nuk e kam këtë, nuk e kam atë. Teknologjia e mundësën njëriut, sot ato që në para 20 vjetëve si kemi paramendu. Nuk e besoj që Shqipëria kur s'ka me përjetu një të vërtet të tilë, besoj që shumë shpejt, jo ndoshta për hirë Shqipëris, po për hirë shteteve tjera që jënë të ndërtu gjana fantastike, si që është Tesla, që i prodhon automobilat më të mirë me rrymë, në bazë të ideve të Nikola Teslas. Mirë po edhe japonezët jënë shumë advanced, unë e kom pas rastin me parë një Android tamam, e ka pru një japonez në Sloveni, i cili edhe fletë, edhe ka, përmënaj, është shumë simpatik. Nuk jam e stare e frigës ndaj teknologjisë, mirë po ajo është edhe si me power, fuqin. Edhe të politikanë të ki fuqi, e cila ndoshta është e pa kontrolume, ndoshta nuk e shofim si teknologji, dhe me thanë kjo rezik gjithmonë. Pra ndaj dhe unë thashë, duhet jetë të duartë sigur të teknologjia. Për këtë na duhet një ligjë, për këtë na duhet në regula, cila duhet zbatohën. Gjdo sistem duhet më ndërtu që me pas instrument i cili e kontrolon dhe mos t'i frigohemi zhvillimit teknologjisë. Nuk mundet Shqipëria me metë në shekullin e 19. Është koha për 21 edhe Marini është veç në 21. Okej, mirë. Edhe kjo pjesë në kaloi këshu pa marë frymë në fakt. Patëm një feeling edhe me robotin e Marinit, por jam shumë e sigur që feeling kryesor ju miqë në të momente keni pas me Marinin, kështu që po ju lë për pak momente publicitet për të këthyër në pjesën e tretë, për të vijuar me të njëtin emocion, me të njëtin atmosferë, të këndshme dhe mbi gjitha pozitive, si që ndodhë për ertë unë të ngram. Publicitet që ndroni me ne. Publicitet që ndroni me ne.